Gjedhit Hysenaj është një biznesmen i cili ka 22 vite që merret me prodhimin dhe eksportin e bimve medicinale. Që në vitin 1995, biznesit i paguan regullisht të vëshë, pasi pisa me madhe këture prodhimeve, shkojnë për të shitur jashtë Shqipëris. Por që atere dhe deri tani, Gjedhit tregon se nuk ka marrë ndonjë rimbursimin e të vëshës në kohën e dur, edhe pse ligji deturon të organet tatimore që t'ja kthenin brenda 30 ditve. Mund t'ju them një rast në tatimet e Tiranës që kam mbledhur në çdo zyrë për të kërkuar shkresën, që thoshte drejtori, unë kam firmosur për kalimin e TVSH-s, që në të vërtetë pas 6 orë lëvizjet në të gjitha zyrat, pa përjashtim, të gjitha zyrat e drejtorisë tatimit në Tiranë, un arrita në konkluzionin të rikthem ke drejtori, normalisht i acaruar se i lumtur, por drejtori se kishte firmuar fare. A i thotë se ka një biznes modest, të vëshëja mesatare që duhet i kthehet çdo vit, shkon rreth 2 apo 3 milion lekë të rinë në vit. Por për atë, këto para janë shumë të rëndësishme, pasi mund të paguante rrogat e disa muajve të punëtorëve të tij. Sot produktet e bimëve aromatike mjekësore konkurrojnë jo vetëm në rajon dhe me fqinësinë tonë, por ne konkurrojmë sot me Gjermaninë, me Francën, me Turqinë, pasi tashmë po shkojmë drejt asaj që neve ta formalizojmë këtë industri. Por tashmë e gjithë kjo procedurë kur një biznes duhet të shkonte të bënte kërkesë pranë tatimeve për të marrë mbrapsht TVSH-n, dhe më pas kërkesa e tij të kalonte shumë hallka të tjera, derisa në fund të merrte firmën e drejtorit dhe të kthehej sipërmarrësi do të marrë fund. Rimbursimi do të bëhet automatik deri nga dega e thesarit. Kështu sipas kësaj liste, një pjesë e bizneseve do ta marrin ato brenda 30 ditëve dhe një pjesë tjetër brenda 60 ditësh. Tatimet do të bëjnë verifikimet për pretendimet që kanë bizneset për sasinë e parave që duhet të marrin, por me anë të një udhëzimi Ministria e Financave detyron thesarin se edhe nëse nuk ka përfunduar procesi kontrollit brenda këtij afati, shuma e parave që duhet marrë çdo biznes do të jepet. Rastet e vonesave të rimbursimit të TVSH-s në Shqipëri janë me qindra, por të shumta janë dhe rastet kur kthimi i këtyre parave është bërë brenda shumë pak ditëve dhe faturat në fakt kanë rezultuar fiktive, pjesë e skemave të mashtrimit ku vi dhe shteti. Tashmë pritet të shihet si do të funksionojë skema e re, në mënyrë që të mos kemi më raste si ai biznesmeni Hysenaj, që ndihet i dorëzuar për balë zvaritjeve burokratike. Unë nuk kam aplikuar shpesher për rimbursim, sepse veçanërisht e 2-3 vitet e fundit u bë e pa motivush me kërkesa për të bërë rimbursimin, sepse ishte pa arritshme. Nuk ishim një motiv dhe, si të thush, u bë një mollë ndaluar dhe një vërtet një labirinti pa kalushëm.